Shkolla nëndjetare Bedrie Bebeziqi u dëmtuar rënd nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Për këtë arsye, u shëm për turin ngritur. Aktualisht, ndërtesa është në fazën e rindërtimit. Ndërkaq, banorët e lagjës nr. 4 që jetojnë në afërsi të kësaj hapësire, kanë dorëzuar në SPAK një kallëzim penal në lidhje me projektin e godinës së kësaj shkolle. Forumi rinor i Partisë Demokratike Durrës ka postuar ndërkohë në rrjetin social Facebook një reagim mbi këtë hap të ndërmarrë nga qytetarët dursak. Duke e cilësuar vjedhjen e rradhës të bërë nga sekti rilindje, të rinë demokratë të qytetit bregdetar shkruajnë se shkolla nuk respekton distancën midis objekteve, distancë kjo që është vetëm 1 metër larg pallatit të tyre. Leja e ndërtimit është dhënë në datën 21 shtator 2020, kur punimet për rindërtimin kanë filluar që në muajin korrik. Pa u dhënë leja e ndërtimit, firma filloi punimet vetëm duke pasur leje të posaçme. Duke pasur mendje vetëm tek vjedhja e sekti betonit, ka thyer çdo ligj të mundshëm duke i mohuar banorëve dritën, ajrin dhe pamjen. Të gjitha institucionet si SPAK dhe Prokuroria e Durrësit duhet të bëjnë menjëherë detyrën duke hetuar për këtë abuzim të bërë nga Bashkia e Durrësit dhe institucionet e tjera të qeverisë. Përfundon publikimi i forumit rinor të Partisë Demokratike Durrës.